Ambasador, faleminderit për kohën dhe këtë mundësi. Faleminderit ty ideal për këtë intervistë. Zoti ambasador, le t'ja nisim nga çështja më e nxehtë. Pse u vendos asociacioni si një kush për pranimin e Kosovës në Këshillin e Evropës? Nuk ishte mjaftueshëm letra liderëve me premtime se do të përmbushin çdo detyrim pas ndarësimit? Look, let me start what I have already reiterated several times. We want the Kosovo in the Council of Europe. Më lejoni që t'ja nis nga ajo që kam përsëritur tashmë disa herë. Ne duam Kosovën në Këshillin e Evropës. Megjithatë, ju duhet një shumicë prej 2/3 të shteteve anëtare për ta siguruar këtë. Prandaj po bën përgatitje dhe diskutime për mbledhjen e Këshillit të Ministrave dhe për çështjen e aderimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. On the question of Kosovo's accession on the Council of Europe, we also coordinate closely with our partners. Ne gjithashtu koordinohemi ngushtë me partnerët tanë dhe, e dini, në qendër të Këshillit të Evropës është mbrojtja e pakicave. Në këtë kontekst, zbatimi i gjykimit për manastirin e Deçanit ishte një hap i rëndësishëm. Megjithatë, themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe është gjithashtu një çështje shumë e rëndësishme për të cilën Kosova është përkushtuar tashmë në marrëveshjet e Brukselit të vitit 2013 dhe 2015 dhe me marrëveshjet e Ohrit. And you know, we think that the number of conversations we had, the Kosovo government emphasized. Ne mendojmë se nga një numër bisedash që kemi pasur, ja kemi bërë të qartë qeverisë së Kosovës që një votim i suksesshëm ka nevojë për hapa të mëtejshëm për të asiguruar këtë shumicë prej 2/3. However, these necessary steps have not been taken yet and megjithatë, këto hapa të nevojshëm ende nuk janë ndërmarrë dhe kemi parë deklarata edhe nga partnerët e Quintit se një hap i tilli domosdoshëm mund të jetë dhe duhet të jetë dërgimi i këtij draft statuti në gjykatën kushtetuese. Dhe në këtë sfond, mendoj se ende nuk është vënë në rend dite aplikimi i Kosovës për anëtarësim. I think Kosovo's membership application has not yet been put on the agenda. When did it become first? Kur ju bë e qartë për herë të parë kryeministrit Kurti se nuk do të ketë antarësim të Kosovës në Këshillin e Evropës pa formimin e asociacionit? Without establishment of the association. No, I would reject that interpretation. It's not a question of no member. Jo, unë refuzoj atë interpretim. Nuk bëhet fjalë për mungesë antarësie. Ne duam një vot të sigurt, 2/3 të shumicës. Dhe kryeministri, siç e kemi thënë publikisht, unë dhe të tjerët, ka pasur biseda me liderët politik, me presidentin Macron dhe kancelarin Scholz. Ai u takua me ministrin tim të jashtëm më 26 prill dhe ne gjithmonë, të gjithë, i kemi dhënë Kosovës pritshmëri të qarta për këtë temë. All of them issued clear expectations to Kosovo on that topic. So it's not a surprise. Pra nuk është një surprizë dhe e kemi thënë edhe publikisht, një votim i dështuar do të ishte një fatkeqësi. Pra ne duam Kosovën në Këshillin e Evropës dhe duam një shumicë të sigurt dhe për ta siguruar atë, ju duhet të bëni disa hapa pozitiv, të cilët sapo i shpjegova. And that for that to secure that you have to make some positive steps which I just explained. Is there any scenario for Kosovo? A ka ndonjë skenar që Kosova të bashkohet Këshillit të Evropës javën e ardhshme apo tashmë është një mundësi e humbur? You can put something on the agenda on a very short notice. However, the sooner you take a bold decision. Ju mund të vendosni diçka në rendin e ditës në një periudhë shumë të shkurtër. Megjithatë, sa më shpejt të merret një vendim i guximshëm nga ana e qeverisë, aq më të mëdha janë shanset për të pasur një vot dhe për të pasur një shumicë të sigurt, sepse në politikë duhet të bindesh edhe vendet skeptike. Dhe më kujtohet viti i kaluar kur Gjermania bëri shumë lobim në emër të Kosovës për të siguruar që ky aplikim i Kosovës të kalojë në asamblen parlamentare, sepse për këtë duhej edhe shumicë. Of Kosovo to make sure that this Kosovo application was transferred to the parliamentary assembly, because for that you also needed a majority, and we demarched all. Ne manovruam të gjitha vendet anëtare të Këshillit të Evropës në ato kohë. Pra argumenti im është që unë si ambasador transmetoj qëndrimet e qeverisë gjermane, shpjegoj qëndrimet.
positions of the German government. I explained positions, and in this regard, there are. Në këtë drejtim, nga partnerët më të afërt të Kosovës, ka pritshmëri se çfarë duhet bëjë Kosova për ta shndërruar këtë në një sukses dhe do ta përsëris. Mendoj se do të ishte suksesi më i madh i politikës së jashtme të Kosovës që prej një dekade dhe e dini, nuk do doja asgjë më shumë sesa ta shihja Kosovën në Këshillin e Evropës sa më shpejt që të jetë e mundur. Kryeministri Kurti duket i zgënjur dhe i surprizuar lidhe me kushtëzimin me asociacionin, pasi e konsideron të padrejt. Si i përgjigjeni ju kësaj? Përgjigjen e kam dhënë në një intervist më herët, nuk kam asgjë për të shtuar. Kurti thinks that processes should not be mixed. Kurti mendon se proceset nuk duhet të përzihen, pra dialogu dhe Këshilli i Evropës. Ai madje ka folur për një dëm të pariparueshëm nëse kjo ndodh. A është ky një kërcënim? Will be done if this happens. Is this a threat? Again, what I said yesterday and what I said. Sërish jam përgjigjur më herët për këtë dhe siç ta përsërita dhe ty. Në qendër të Këshillit të Evropës ndodhet mbrojtja e minoriteteve. Ky është një detyrim 12 vjeçari i Kosovës që duhet ta përmbush. We know that the Committee of Ministers. Ne dim që Këshilli i Ministrave takohet një herë në vit, por nëse qeveria ndërmer hapa konkret, le ta themi gjatë muajve të verës. A ka ndonjë mundësi që ministrat të takohen sërish, ndoshta në shtator? Pra a është e mundur që të mblidhen vetëm për Kosovën? Po, është e mundur. Kështu që i mbetet vetëm në dorë qeverisë, që të bëjë hapat e duhur. Looks like it, yeah. You know, in politics everything is possible. Kështu paraqitet të jetë situata. Në politikë gjithçka është e mundur. Nëse ka zhvillime të mira, do të ketë edhe shpërblime. Nëse nuk ka asnjë zhvillim, gjithashtu do të ketë reagime, të cilat nuk do të jenë në favor të Kosovës. Mendoj se koha është gjithçka. Sa më shpejt që qeveria e Kosovës të bëjë një vendim të guximshëm, aq më të mira janë shanset për të siguruar majorancën me 2/3 dhe që të kemi një votim. Sërish për mua, të kemi një votim të dështuar do të ishte të mërshme. Ne dëshirojmë që Kosova të jetë në Këshillin e Evropës sa më parë dhe kërkojmë një votim të suksesshëm. Council of Europe as soon as possible and we want a successful vote. Pse quani diçka të tmerrshme, zoti ambasador? Because you know, their past let's say experiences when sepse ju e dini, mund të flasim nga përvoja të kaluara, le të themi kur u votua për UNESCO-n disa vite më parë, dhe nëse i humbisni mundësitë, e dini në vitin 2016 ka pasur mosmarrveshje për demarkacionin. Kosova ishte në listën e shteteve anëtare për të marrë liberalizimin e vizave, dhe atëherë ju e kishit këtë mosmarrveshje me Malin e Zi për demarkacionin, dhe ju deshën 5 vjet për Kosovën, jo 5 vjet, 8 vjet për të marrë liberalizimin e vizave. Pra, nëse humbisni një mundësi, kjo nuk e përmirëson situatën tuaj. Yeah. In Prishtinë fear that this case. Në Prishtinë kam frikë se kjo çështje do të shndërrohet në liberalizimin e vizave 2. Pra do të ketë shtyrje pafund dhe në Këshillin e Evropës. No, so will be delayed, delayed. Yeah, but that's why we want to that why our councilors act now. Prandaj ne dëshirojmë që të veprohet tani, që të shfrytëzojmë këtë mundësi. Kjo është një mundësi e mirë për të përshpejtuar rrugën e Kosovës drejt strukturave europiane. Këshilli i Evropës është gjithmonë, le të themi, fruti më i afërt i pemës së Evropës për të kuputur, pra i rrugës suaj për në Bashkimin Evropian dhe organizatat e tjera. Ne kemi rekomandimin e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, madje me majorancë shumë të madhe, por i mbetet qeverisë që të vendosë. Nga sa kemi parë nga deklaratat të ndryshme të partnerëve të afërt të Kosovës, ne presim më shumë për të siguruar majorancën me 2/3, sepse kemi 10 vendet mosnjohëse në Këshillin e Evropës dhe keni një faktor ndikues. Është një rezultat i ngushtë dhe në mënyrë që të sigurohemi, ka gjëra që Kosova duhet të bëjë përpara se të kemi një votim. Kosovo should undertake before we have a vote. Another process is that is very important. Një tjetër proces i rëndësishëm është dialogu mes Kosovës dhe Serbisë. Aktualisht duket se ka ngecur për të qenë të sinqertë. Çfarë duhet të bëhet në këtë drejtim për të kthyer palët në procesin e normalizimit? Back on track. One of the things is you have to continue to engage on both sides, even if some
Një nga gjërat kryesore është që të dyja palët të vazhdojnë të angazhohen edhe nëse pala tjetër nuk është shumë konstruktive, por argumenti im do të ishte nëse njëra palë thotë nuk i bëj detyrat e shtëpisë, ky nuk është një justifikim që ju të thoni nuk i bëj asun, sepse ju keni detyrime dhe duhet të tregoni konstruktivitet. You should show constructiveness. I think that's the way forward. And we need engagement and we have results. We have now we see now for the first time in 20 years and that is a result of the dialogue. Mendoj se kjo është rruga përpara dhe ne kemi nevojë për angazhim dhe të kemi rezultate. Për herë të parë në 20 vjet kemi rezultate dhe po vjen nga dialogu, që në veri po paguhen faturat e energjisë. Po shohim që pak a shumë është zgjidhur dhe çështja e targave. Tani mund të udhëtojnë me karta identiteti. Qeveria të martën dhe unë përgëzoj e ka lehtësuar shumë mundësinë e shkëmbimit të patentave të shoferëve. Pra ka rezultate dhe të gjitha këto rezultate kanë ndodhur për shkak të një procesi dialogu. All happened because of a dialogue process. In Pristina thinks that there is more pressure on the Kosovo. A mendoni se ka shumë presion ndaj palës kosovare? A është toleruar Serbia, madje edhe kur i ka shkelur marrëveshjet? Of course, I mean there's always let's say a perception that I'm treated unfairly and sigurisht, do më thënë ka gjithmonë le themi një perceptim që më trajtojnë padrejtësisht. Dhe si që thash, pavarësisht se çfarë mendoni për palën tjetër, bëni detyrat e shtëpisë tuaja dhe unë mund t'ju them, dhe kjo nuk është asgjë e re, që gjithashtu ka pritshmëri dhe presion të madh ndaj Serbisë për të bërë pjesën e saj. Kjo është arsyeja pse dy javë më parë, detyrimet sipas Ohrit tashmë janë futur zyrtarisht si pjesë e negociatave të pranimit të Serbisë në Bashkimin Evropian. Pra tani është pjesë e marrëveshjes, siç është për Kosovën. Gjëja e dytë është që ne vazhdimisht kërkojmë nga Serbia që të arrestojë autorët e dyshuar të sulmit në Banjsk. Demand from Serbia to arrest the alleged perpetrators of the Banjska attack. I wanted to make a question about the security situation. Dëshiroj që të pyes për situatën e sigurisë këtu në Kosovë. Ka pasur palemërime se Serbia po trajnon njerëz për të sulmuar Kosovën. Gjithashtu baza ushtarake të Serbisë në kufirin me Kosovën. A ju shqetësojnë këto? A shikoni ndonjë kërcënim për luftë? Concerns you and do you see the as the threats of war? The security situation here in Kosovo is unchanged in the last month. I mean we after the Banjska attack Kosovo KFOR has reacted. Situata e sigurisë këtu në Kosovë është pandryshuar në muajin e fundit. Duhet të them pas Banjskës, sulmit në Kosovë, KFOR ka reaguar. Tani kemi një qëndrim më të fortë. Unë nuk shoh asnjë kërcënim. Duhet të them KFOR është këtu me 27 kombe me gati 5000 ushtar. Gjermania do të katërfishoj forcat e saj. Unë do të udhëtoj javën e ardhshme bashkë me kontingentin e ri gjerman që do të bazohet në bazën Von Steel. Kishim 70 veta personel këtu. Tani kemi pothuajse 300. E shihni, ne reagojmë ndaj zhvillimeve dhe shpresoj që një sulm si Banjska të mos ndodhë më kurrë. Prandaj kemi shtuar patrullimet, sigurinë dhe nuk shoh ndonjë kërcënim të afërt. Nuk kemi asnjë indikacion. Kjo nuk përjashton që mund të ketë incidente në të ardhmen. And I don't see an imminent threat. We don't have any indications. That doesn't exclude that there might be future incidents. Ambasador, çfarë duhet të presim nga takimi i procesit të Berlinit këtë vit? Procesi i Berlinit ka hyrë tashmë në vitin e tij të 10. The Berlin process has now this year we'll see its 10th anniversary. Do të ketë një summit të përvjetorit të organizuar nga kancelari Scholz gjatë vjeshtës. Ne kemi pritshmëri të larta për të parë më shumë progres rajonal, bashkëpunim dhe një treg të përbashkët rajonal. Ne kemi pasur rezultate. Tarifat roaming janë eliminuar në 6 vendet e Ballkanit perëndimor. Gjithashtu do të ulen gradualisht tarifat roaming mes rajonit dhe Bashkimit Evropian. Keni çështjen e udhëtimit vetëm me karta identiteti. Është ende çështje e pazgjidhur me Bosnjën dhe mund t'ju siguroj se po punojmë fort që ta zgjidhim deri në tetor këtë. Kemi nisur këtë iniciativë të bashkëpunimit rajonal të rinisë, në të cilën kemi parë shumë sukses sepse shkollat nga të gjitha shtetet po punojnë së bashku, madje edhe nga Serbia dhe Kosova, por kërkon bashkëpunim. Për ne, çështja e tregut të përbashkët rajonal është shumë e rëndësishme, sepse vetëm atëherë vendet do të kenë marrëdhënie të mira fqinjësore
duhen raporte të mira fqinjësore dhe integrim ekonomik, sepse normalisht tregtin më të madhe e bëni me fqinjët. Dhe po flasë sinqerisht, përsa ko, Kosova ka një ndalimin portit të pa deklaruar ndaj Serbis, kjo nuk e ndihmon situatën, ne duhet që të punojmë lidhur me këtë, sepse bojkotet dhe ndalimet nuk janë një rrugë që të çojnë për para. Do të kemi marveshje të reja, ne shpresojmë që çështja tregut rajonal të ecë për para, për shkak të disa blokadave nga Kosova dhe Serbia. Disa marveshje janë në pritje, por mund t'ju them se po punojmë për këtë. Emisari i Gjerman për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin, është shumë shpesh në Prishtinë, në Beograd dhe në Bosnjë për të zgjidhur këtë çështje të pazgjedhura. Kam edhe një pyetje të fundit për një eveniment të rëndësishëm. Do të nisë pas një muaji pak a shumë. Bëhet fjalë për kampionatin evropian të futbollit. A është gati Gjermania të presë tifozët, veçanërisht ata nga Kosova? Po, mendoj se jemi gati, liberalizimi i vizave erdhi në kohë. E di që shumë miqtë të mi, madje edhe antarë të qeverisë, shkojnë në Gjermani për të brohoritur, për të parë ndeshje. Dhe unë mendoj se Shqipëria, për shembull, është e kualifikuar, është e shkëlqyer dhe shpresojmë në një turne të ngjashëm si kampionati botëror i vitit 2006, i cili ishte një sukses i madh. Dua të them jo për Gjermaninë, sepse ne nuk arritëm në finale, kështu që personalisht si tifozi i futbollit, shpresoj sigurisht për një fund më të mirë këtë herë, por shpresoj vetëm për një festë të madhe miqësie dhe futbolli. Si një tifoz futbolli, si e shikoni kombëtaren shqiptare? Ata kishin grup të fort në kualifikuese, por mund të shkaktojnë surpriza. Kanë shanse për të kaluar në raundin e dytë, por kanë një grup shumë të vështirë. Por siç e keni parë në futboll, gjithçka mund të ndodhë. Kjo është e bukura e kësaj loje, por në fund Gjermania do të fitojë. Ju e dini atë shprehjen. Loja quhet futboll, por në fund Gjermania fiton gjithmonë. Kjo nuk ishte ajo që vërtet vitet e fundit, por shpresoj që ta përdorim sërish. Kjo është një dëshirë personale. So I hope it becomes true again, but that's just a personal wish. Zoti ambasador, ju faleminderit. Faleminderit ju.